Një studim mbi trojet shqiptare të lashtësisë vjen i unifikuar në librin më të ri të arkeologut dhe studiuesit profesor Neritan Ceka. Libri Ilirët deri te shqiptarët, i botuar në shqip dhe anglisht, tregon me detaje prejardhjen e shqiptarëve të sotëm nga ilirët, një nga popullësitë më të vjetra të rajonit. Është libri më i mirë që shkruar nga një shqiptar padyshim, sepse jam i vetmi shqiptar që kam shkruar një libër për ilirët. Shekullin e 4, shekullin e deri në shekullin e 3, person ilirët ishin një forcë që luajti një rol në tërë mesdhehun me shtetin e tyre, por edhe me kulturën që krijuan. Është një pasuri, e cila jo vetëm duhet na bëjë krenare, por cilën duhet ta integrojmë edhe në kulturën e sotme. Besoj që është edhe një dëshmi që shqiptarët mund t'ia thonë të gjithë botës se kemi qenë europian përpara se të jemi anëtarë të BE-s. Në një atmosferë të ngrohtë, miq, familjar e koleg u njohën me librin më të fundit mbi historinë e ilirëve, fal një pune kërkimore disa vjeçare, ku analizohen shqiptarët e 6000 viteve më parë, që nga periudha e neolitit. Libri 14 i profesor Neritan Cekës vjen si një gur themeli për kërkimet e ardhshme.